që Federata do të ka të takjet të tifiku me nejën pasur, fillimi apo përfundimi ndeshës, edhe njerë po e thamë, nëse fillimi ndeshës ka qenë ora 12, mund të ketë ndërprerje, qka do të ndodhë nëse zgjata e lojtë të rjuhon? Shef kërë, ndeshja juniorve sa ora ka fillu? 13:30. Ekipa e portë, nesër, sa ora ka fillu? Në ora 5 maj. U kryen shef kërë, keni hup lujen. Kërëm qa me diskutu të të. Shumë e thjesht është. A e keni bu ka bim, tash, me qëllima, pa pa qëllima, me vedia, pa vedia, unë po kuptoj që keni bu pa vedia, për shkak qasojna që sështë e precizume fillimi apo mbarimi. Për ndryshe, këtu ndash bë, ndash anë konë shkollë 2, ndash shkollë 3, u fshi i ke vartë e vartë e vartë e vartë e vartë e vartë e vartë. Ndash e mundi, ndash e mundi. Për ne dhe me rëndësia fond që na ta argumentujme dhe ta... Në krejtë e fillimi i dy protokollave, dy të ndeshjeve, edhe juniorve edhe i ekipës parë. Po që është të pëthë të faruke? Që është të pëthë me dhonë? Dlogoveç, u kënë këtë kuptimi këtyre se kanë ditë. Unë e prapi dhamë, shefki, unë e prapi dhamë, shefki, unë e prapi dhamë,